vota e qytetarëve në zgjedhje duhet patjetër të jetë manifestim i zërit të tyre të shprehur jo vetëm ditën e zgjedhjeve, por çdo ditë. I zërit i cili kundërshton padrejtësitë në jetën e përditshme, i zërit i cili ngrihet për të trajtuar problemet dhe i zërit i cili i therret politikanët në përgjithësi. Vetëm nëse qytetarët angazhohen çdo ditë dhe ngrejnë zërin e çliruar nga kërcënimet, e çliruar nga frika, vetëm atëherë vota në ditën e zgjedhjeve mund të jetë materializim i kërkesave, i aspiratave të tyre dhe i nevojave të tyre. Prandaj, i ftoj qytetarët që para zgjedhjeve të ngrejnë zërin e tyre dhe vetëm atëherë vota e tyre do të mund të paraqes një akt i cili do të sjellë ndryshim në jetën e tyre.